Ja sa shpërblim do të marrin pensionistët këtë fundvit. Qeveria shqiptare do të jap shpërblim për pensionistët edhe këtë fundvit. Shifra që do të marrin pensionistët nuk është përcaktuar ende, por po diskutohet të jetë nga 3000 lek ose 5000 lek, që mund t'i kushtojë buxhetit të shtetit nga 2 deri në 3 miliard lek të vjetra. Nga rishikimi i buxhetit 2020 për herë të katërt, do të përcaktohet dhe shuma përfundimtare që do të jepet pensionistëve si shpërblim fund viti. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.